kërkuar në momentin që po flasim? Po për verifikime tona dhe do t'i nxjerrim me fytyra të gjitha të band terroriste që ka marrë pjesë sot në ata aksion të rëmbimit edhe të dhunimit të presidentit. Sot i bush, po çfarë vlere do të kishte këto? A janë ata efektiv policie që kanë bërë në fund fundit misionin me cilin kanë qenë të ngarkuar për ditën e sotme, si çdo ditë tjetër punë të tyre? Nuk është misioni i policisë, misioni i policisë është të mbrojë rendin dhe qetësinë publike. Dhe të garantojë jetën e qytetarëve. Jo të jetë ajo dhunuesja dhe shkelja kryesore të drejtave të njerëzit. Qoftë edhe digniteti i njerëzve. Sot i blyshi publike në mënyrë që askush, në mënyrë që askush mos guxojë më në të ardhmen të kryej të tilla akte terroriste banditeske. Dhe e ka bërë një parë lajmërim apo mbi prap. Atë terroristi që guxoi të ngrenë dorë mbi presidentin Meta, ajo dorë do t'i bjerë kokës vetë. Do t'i bjerë kokës vetë. Sepse tani kjo është çështje personale me opozitën, personale me Partinë e Lirisë. Çfarë do të thotë çështje personale, çfarë do të bëni nga ky moment e tutje? Në fakt pak javë më parë presidenti Meta ka qenë në këtë studio dhe unë kam pyetur çfarë do të ndodhë nëse do të kishte një masë sigurie të komunikuar për ta dhe më tha që do të drejtoj edhe nga burgu. Tani kush e drejton partinë tuaj, zoti Blushi? Zoti nuk ka asnjë dilemë. Partinë e drejton Ilir Meta. Ai është presidenti legjitim i Partisë së Lirisë. Ilir Recep Meta është i vetmi drejtues dhe president i kësaj force politike. Partia e Lirisë tani do të shufishojë aksionin e kemi pasur sot. Kam thirrur në bazë statutit mbledhjen e kryesisë politike të Partisë së Lirisë, i kam njohur me gjithë këtë akt terrorist të rëmbimit dhe kemi dalë me një deklaratë publike. Të besoj edhe ju duhet të jeni në dieni. Nuk unison, Partia e Lirisë është e unifikuar në solidaritet me presidentin Meta dhe ram dakord për të shumëfishuar aksionin politik që do të jetë i gjitha i gjithashëm. Çfarë kuptoni me shumëfishim, zoti Blushi? Cili do të jetë komportimi i ndryshëm i Partisë së Lirisë meqense opozita në tërësi do të ketë një val tjetër protestash? E falemroj dhe zoti Berisha pas ditën e sotme. Do të shumëfishojmë aksionin dhe përballjen në çdo formë demokratike sigurisht me këtë regjim. Jemi e bindur në çdo strofull të krimit Edi Rama dhe Altin Dumani dhe gjithë horrat e tij në policinë e shtetit apo kudo ata janë, do të marrin një dyshim të pamëshirë nga populli shqiptar. Sot i Blushi, para se të largoheni, po ju pyes edhe për një rreshtë reagimesh të cilat kanë qenë publike dhe kanë komplimentuar dhe duartrokitur aksionin e sotëm dhe arrestimin e Ilir Metës. Dhe në fakt vinte me një reagim nga ish ambasadorja Vlautin për të vazhduar me Luzim Bashën dhe një reagim tjetër indirekt që ishte nga Edi Rama së fundit. Si i lexuat këtë rreshtë reagimesh? Tani, Vlautinin e njohin gjithë. Me goni gali me fustan. Ose me që është pak më re në mosh, me goni gali me mini fund. Se kush është baronesa Vlautin, dhe se çfarë bëm as ka jo në Shqipëri, besoj koha do t'i të regoj. Por të pak të nuroj, që t'ja për logari, për vilën ku që ndronte me qera zonja, dhe për abuzimet skandaloze që ka bërë taksave të qytetarëve europianë. E quajti një mësim të madh për çdo që shkel ligjin dhe nuk është më askush i paprekshëm, tha. Reforma në drejtësi po jep rezultate të vonë, por më në fund mirë. Baronesha Vllautit është me gonigali me fustan. Është një me gonigal me fustan. Sot i Blushi, pse i keni vënë etiketën e baroneshës? Ajo ka qenë isha ambasadore, ne kështu e njohim, qoftë se tha të njihni të gjithë Vllautin. Ky ka qenë identifikimi i fundit me cilin ne mbajmë mend Romana Vllautin në Shqipëri. Ja përkthejnë këtë që sa po më thash, dhe mos harroni që unë kam punuar në institucion të lartë, dhe mund të kem dhe disa informacione. Uroj të ja përkthejnë i zonjës, baronesha Vllautin. Informacionet të cilat do t'i bëni publike, po thoni, për zonjën Vllautin, që e implikojnë atë? Gatë dhe të palafaqoj me baroneshën, e sfidoj. Por, jam i sigur që pas atë emisioni, forcat e drejtësisë që funksionojnë në vendin e saj do të arrestojnë. Po në sinkron me ish ambasador, nishte edhe Lulzim Basha.